Shikues të nderuar të emisionit për kulturë Art Plus, mysafiri e emisionit të sotëm është një figurë sadhetare e patriotike, aq më shumë edhe një pishtar i studimit dhe mbrojtjes promovimit të vlerave trashëgimi son kulturore. Është fjala për studiuesin e paepur profesor doktor Zymer Neziri, me një veprimtari jetësore të bëjshme, veprimtari të cilën do të përpiqemi ta shpalosim gjatë këtij emisioni, duke i dhënë një hapësirë të veçantë studimit mbi eposin e kreshnikëve dhe përgatitjes së dosjes për certifikimin e lahutës dhe këngëve kreshnike në UNESCO. Profesor i nderuar, mirë se na erdhe. Mirë se u gjeta, faleminderit për ftesën. Ju falenderoj shumë. Është kënaqësi e veçantë ju kemi mysafir, për shkak se ne jemi edhe bashkëpunëtorë në disa sfera të caktuara, dhe me të vërtetë jemi mirënjohës për kohën, kontributin tuaj që jeni pjesë e emisionit tonë. Profesor, për shkak të veprimtarisë suaj ardhëtare, për shkak të kundërshtimit tuaj ndaj regjimit të okupatorit serbo-jugoslav, keni qenë 3 herë arrestuar dhe 5 herë përjashtuar nga puna. Rreth 30 vjet nuk keni pasur pasaport udhëtimi jashtë shtetit. Shumë vite keni punuar jashtë profesionit pa dëshirën tuaj. Puna juaj është cenzuruar me dekada në atë periudhë të errët kohore. Gjithë kjo periudhë e mbushur me sfida dhe ju asë njëherë nuk u dorëzuat, profesor, ma dje dhe tash jenë jashtë zakonisht gjeneroz. Ku e gjeni gjithë të energji? Po, është të vërtet që vështirësit në jetë e kalisi njeri unë. Dhe kalitja, natyrisht, e kryon edhe mundësi në qëndru shmenis, dhe qëndru shmenia me një vendosmëri kur bëhen bashkë, atëherë njeri u e ka jo ma letë, po s'pakut ma letë levizë, ma letë mbushet menja për e citutje, nuk pëndalim. Nuk ka qenë letë për brezin tim, e di që brezi para meje ka qenë brez që ka jetuar ma keqë, ka jetuar ma fështirë, s'pakut saj përket, në më thonë dhe primtarisë atë dhëtare, është tjala gjithë një për brezin e dhe maqit, njeri u që ka kriju një emër të madhështisë në historinë e përpjekjet 100 vjetë pra kundër robrisë serbe. Dhe brezi para ti, po ashtë në ka pasur shumë madhështirë, është brezit pushkatuarve, brezit në dëshes, apo i nacional demokratës shqiptare. Shumë madhështirë kanë pasur dhe krye ngritësit në qendrën e Drenicë, pra. Dhe vështirësit vinë edhe shtohen edhe rriten edhe gjatë luftës dytë botërore, para luftës dytë botërore, brezat e rezistencës, pra brezi i kryengritjes poshtu 18-19 me rast në ripushtimit, pasaj brezi i kaçakëve, e kështu me radhë. Do me thanë, nga viti 1912, pra nga pushtimi i kësaj pjesë që quhet tash Kosovë, se dikur quhej Kosovë pak ma tutje, po thëmë pak kështë në mënyrë figurative, se nuk është pak. Kosova ka vetëm një të tretën, saksishtë të masisë e dytë, që kështë me 30 e sa mi kilometra, ose një të katëtën, ma herët pra, që përshinte edhe zonat deri mbi Nish, deri mbi pazarin e ri, dhe poshtë atje në jug përshinte lugun e, dhe më thonë, luginën e Tetovës, dhe të Gostivarit pra, dhe pra ishte një Kosovë me një territor ndryshe. Po kjo rrudhje ndodhi jo për shkak se fqinjët ta nishin ata që bizotruan, dhe më thanë, në historinë tonë, po ishin vetë evropianët që sollën, dhe më thanë, këtë gjendje me Kongresin e Berlinit, pak më përpare me Shën Stefan, po dhe ma heret, dhe pastaj vazhduan kështu deri me 1912, ishin të njoftuar, pra e dinin se ekziston një marrëveshje e slavëve të Ballkanit bashkë me greket që të pushtohen tokat tona, dhe nuk i ndali kush të njohura si luftat ballkanike.
Pastaj ndodhi ajo që ndodhi pra me 1913, ku Shqipëri u shpall vetëm një sipërfaqe që jotë që është gjysma, po nuk është asë një katërta. Dhe në qofë se është ajo, atëre këto ishin të gjitha që bëhen bashkë dhe pastaj cilin një coptim të territorit shqiptar në 6 shtetet Balkanit. Dhe naturisht përpjekjet për qërim nuk kanë pushuar asë një herë. Si që përmenda brezat, dhe brezi im ishte brezi ndoshta i pari pas luftës së dytë botërore që doli në rrugë. Ky brez ishte i organizuar në një grup studentësh të shkollës së lartë pedagogjike të Prizrenit dhe Republika, pra natyrisht me kushtetutën dhe vetëvendosjen, ishin tre njësitë themelore për të cilat ne gjakonim si brez, sepse dinim se është rruga më e lehtë se sa rruga tjetër e bashkimit, po një rrugë mes rrugë, pra që të fitohet statusi, njësoj që kishin kratët, bje fjalla slovenët, dhe të tjerët, dhe pasaj ma status, drejt për drejt fitohet edhe kushtetuta dhe ma status fitohet edhe vetëvendosja. Në mënyrë që një ditë ku shpartalohet Jugoslavia, ne do të kalojmë ma lehtë. Dhe ne nuk kaluam ma lehtë, kaluam shumë ma keq, Republika nuk u bë diçka pak ma shumë se krahinë autonome, u bë kushtetuta, por u bë universiteti, më thonë nuk mohohen këto, por Kosova mbeti aty ku ishte, pra në ilegalja në vitër 70, pas demonstratëve vitit 68, ishte poashtu shumë e fuqishme, dhe natyrisht e lidhur shpirtërisht me Tiranën, me Shqipërinë, pra nuk bën të pjesë në grupin e jashtëm të rëzojmë pushtetin e Shqipëri, ne nuk ishim që të rëzojmë pushtetin e Shqipëri, po përkundazi ishim të rëzojmë pushtetin e Beogradit, ose pushteti i Beogradit në Prishtinë. Pra, në më thonë, ne zgjodhëm një rrugë tjetër, që ishte rruga me drejtë e historisë, dhe e rrugë natyrisht së duhet të lavdrohet, e jo herë ka dhe kritika, keni dashtë te, keni dashtë atë, kemi dashtë. E kemi dashë Tiranën, kemi dashë Shqipërinë, sepse nga jo e kemi ngrohur, si thonë, shpirtin. Dhe marë shpirt e ngrohur, ne e kemi ngrohur dhe zemrën, edhe mendjen. Dhe kësisojt, pra, kësisojt, dhe më thanë, nuk janë dalur përpjekjet. Përpjekjet kanë qenë të mëdha, të jashtë zakonshme. Dhe unë shpeshere përmeni një shifër, që fatmirësisht e kemi edhe në liber, botim institutit e historisë, janë 666 sheku i burg politik të shqiptarëve vetëm një Jugoslavinë e dytë. 666. Pasta janë edhe do vjetë edhe disa ditë. Dhe nëse i thua se një poblë për rrë 3 milionve në ishë Jugoslavi, kam bajtur 666 sheku i burg, dhe kjo mëre. Kam bajtur. Dhe në kur këtë shifër nuk e përdorim parat e tjerve, se liria, sa ka qenë e shtrajt për neve. Edhe të tjerët që hanë dhe, e që shifra e tyre silët nga 25, mbi fjala dhe në 60.000. Këto të gjitha, para se të filloj, kryengritja pra e vitit 97, dhe formimi tri ushtrive qëlimtare. Dhe të gjitha këto kur i thua, ty duket se vetëm një pikuj në këtë rrjet e historisë e ke ndihmuar, po. Mirë po, Të gjithë bashkë pra e kemi sjell këtë ditë që sot u ban 22 vjet, mirë po në shtetë ndërtim kemi mbet shumë mrapa. Kemi mbet aq mrapa sa të duket se ishte një kohë e një gjysmë robërie. E në vërtet, kjo nuk quhet gjysmë robërie, po quhet lirie plot. Por nuk ka qenë ajo që e kemi pritur, sepse këto 22 vjet është dashur, si thonë, të bajmë përpjekje edhe netet ki bajmë dit dhe Kosova të ecë për para, edhe në artë, edhe në kulturë, edhe në bujqësi, edhe dhe në astronomi, pse jo. Sidomos shkencat që lidhen me etnin, është dashur të ecin për para, sidomos studimet albanëgjike, fushën e folklorit, fushën e etnologjisë, pasaj në fushën e historisë, në fushën e arkeologjisë, të gjuhës,
të letërsis, pra këto 5 shtyllat e albanëgjis, nuk kanë ecur për para. Njerëzit që ditën si është e mundur, nuk kanë ecur. As nuk kanë venumruar, po kanë shkuar mrapa. Spakut për 1/4. Kjo ka ndodhur pazar me Institutin Albanëgjik, që është qendra e studime shqiptare. Në Ballkan e mund të them edhe në botë, një qendër unike, e cila prodhimin e saj shkencor e ngrit në shkallën gati 800. Në këtë kontekst, profesor, pas zhbërjes së Jugosllavisë, organet drejtuese të institutit, që me gjitha ta kishin një lloj lirie, ishin pak a shumë në duart e disa shqiptarve patriot, ju përsëri pas 19 vitesh, ju juftuan të jeni pjesë e Institutit Albanologjik dhe në atë periudhë kohore, realizuat një punë jashtëzakonisht të fuqishme, qoftë të mbështetur nga shteti apo në mënyrë thuajse individuale, duke mbledhur eposin e kreshnikëve, duke punuar në këtë drejtim, po tash pas luftës, ju veç kaluat në këtë pyetje, por një punë bukur e madhe që u realizua, atë kohë u realizua edhe para luftës, nga figurat e njohura të shquara patriotike, të cilat edhe pse ishin nën okupimin e egër Miloševićian, nuk nejtën duar kreq. Na shpalos diçka nga kjo periud. Po unë isha student në Prizren, atje ku krijua bërthama e parë e demonstratat vitit 68, dhe asu kohë u vendos në qarqet e larta politike të Jugosllavisë që të ri hapët Instituti Albanëgjik i Prishtinës. Në më thonë, instituti ishte i hapur, ishte institucioni i parë i shqiptarëve në Ish Federatën Jugosllave në vitin e largët 1953. Por, është mbyllur prap nga të njëjtat organe federative në vitin 1955. Tash vjen viti 67, në më thonë, pas plenumit Brianëve, disa ndryshime që ndodhen në kreun e federatës, dhe tash, në më thonë, u dhe leja që të ri themelohat instituti, atër kur unë isha student. Po sa diplomova, natyrisht më konkurrova dhe më pranu në asistent, po ishte vetëm profesori Anton për folklor dhe etnologji për të dy degët, dhe unë isha asistent i ti. Po dhe nuk zgjati shumë, ishte një përplasje për sëri atje federale, e federatës ma shkurt me kreu në Serbis, dhe ishte një letër cilën e shkruan, a i kreu partijak për Serbin, dhe këta në Prishtinë e zbatuan atë letër, nuk e dija kanë pasur mundësi ta menjanojnë letrën dhe të mos e zbatojnë, se ishte letër shkruar drejt për vëheqën Serbe, apo jo, dhe zbatuan këtu dhe pasaj në atë listë e zezë nuk janë dalur me 1-2, as me 100-200, po lista ka pasur mbi 2000 emra për përjashtim nga arsimi, nga kultura dhe nga shkenca. Dhe besoni të gjithë jenë larguar me përjashtim të grupit e fundit që lista ka pasur dikur rrëth 16 në duket, profesorët e ekonomikut, ka qenë Haru Lagorani, profesori pra, ka qenë Sami Peja, profesor Mark Krasniqi, dhe ka pasur emrat e tjerë dhe nga Albanëgjia, këndej Vlazri Tagani, profesorët pra, po dhe profesor Qosja, ka qenë e listë dhe më thonë që ka qenë njerëz në shënjesër. Mirë po me thyrjen e parë që kanë pasur komiteti me kolektivin e Fakultetit Juridik Ekonomik, jo ka qenë në vjesht 72, atërë janë ndalur, por në institut erdhen. Institutit nuk ka pasur atërë asë organizatë partije, po erdhen dytë komitetit qëndror të Serbisë, të dytë shqiptarë në përshë, një grua, një borë, dhe unë i dita, sëpse qëndresën e fundit shkolla mesme teknike në Prishtinë e qoj deri aty sa e zuni viti 73. Pasaj pushimi gjysë vjetorit dhe aty i larguan me të shkasnishin, njërin për liderve më të rëndësishëm të rezistencës të brezit e dëmaqit, isa demajnë profesorin dhe disa profesorët të tjerë. Dhe tash ishte radha të fakultetet e institutit. Pra ndaj, me qenë se ata u thyen të themi në një mënyrë në Fakultetin Juridik Ekonomik, atërë Instituti Albanëgjik ishte shënjestra e radhës dhe natyrisht i shadhon. Dhe mua më larguan me një mbrojtje të jashtëzakonshme të kolektivit, por me gjithat ishte vendim i prerë. Dhe unë jam rikthyr në institut
në qërshor me datën 26.1992, pasi u prish Jugoslavia, pasi ndodhe lufta në Sloveni, lufta në Kroacishte, në proces, ishte dhe lufta në Bosnje, në më thonë, unë në të kohë jam këthy në institut, kohën kur nuk ishte Jugoslavia ma, në më thonë, leju në të këthejem, sepse strukturat prapë për them, ato që i ndërtoj, shteti Jugoslav në institut në brenda, kanë qenë shumë të fuqishme. Edhe strukturat ushtarake, rezervë, natyrisht, strukturat të lidhës socialiste, strukturat të lidhës e komunistëve, dhe strukturat e tjera, kanë qenë shumë të fuqishme. Por, ata njerës, besoni, në fushën Albanëgjis, kanë qenë të mirë, kanë qenë të sukseshëm, kanë krye punën në institut, po kanë krye punën për pushtetin. Dhe instituti nuk është ndalur. Dhe kështu, në vitet 90, kur u ktheva unë, instituti ka qenë pa financim, si kreti institucionet të tjera, ka qenë institucionit që i ka thonë Serbis jo, shë. I ka thonë jo, nuk dalim për këtuhit, dhe kemi qëndruar aty, edhe në vitin 92, deri në fond, kur të gjitha fakultetet të zbazën, kemi qëndruar edhe në vitin 93, gjatë tër vitit, deri në mars 94. Në mars 94, rrëtë 25-ve, në kanë zirë të përgjakun, një njësit special i policisë, pra, me një komandant Qimburovi, që së ditë, një jemi në kështu diqka në gjashëm, dhe në komandantësi, po, kryesori është, më thonë, institut qëndroj. Instituti ka vërduar qëndroj. Po, dhe desha të them që instituti në këtë periud, merte aqë të hola rogë, sa ma të opare, kur unë e pia duhanin me kolegun tim, e minë nga bashin, mëse të opare shonim në treg për të blerë duhanin e mujit, për jo bukë, për të quar në shtëpi, dhe më thonë në familje. Në ato rrëthana, ne e kemi pritur luftën, dhe ka dhe kontribut nga vetë instituti, si instituti ka pasur vetë burgosur politikë, dhe me punën që e bëmë në vitet 90, kemi mbritur të botojmë 88 herë. Do në thotë, kemi thyër rekord kombëtar të institutëve dhe të fakulteteve. Nuk e di, nashta dhe të gjitha fakultetet në një rast, kam thanë, në kuvend të Kosovës, në të gjitha fakultetet, t'i bën një bashkë, nuk dalin 88 botime. Ne kemi nxjerrë 88 herë, kemi botuar. Tash i afrohemi diku 800-shit, apo nashta ka kaluar shifra 800. Po, dhe është një institucion pra ku është punuar shumë. Dhe unë, projektin e parë nuk e kam realizuar në institut, e kam realizuar jashtë institut, ishte projekt doktorate, në periudhën 79, edhe magistraturën pashto, jashtë institutit, dhe ai projekt vërtet ka qenë i madh, ka qenë i përmasave shumë të mëdha, i përmasave epike, mund të quhet, dhe kam kryer hulumtimin katon për katon, lagje për lagje, shtëpi për shtëpi, individ për individ. Ideja ka qenë në profesor Qemal Haxhi Hasanit, se unë mendoja të marrë një temë nga teoria ose estetika, ku qëndroja mirë atëherë për shkak se në studimet e shkallës së tretë, do të thonë, zotroja mirë edhe njërin fushë edhe tjetrën, dhe ai më tha, jo, tha, këto janë tema për kabinetin, tema kabineti, nuk janë tema terreni. Këtë terren, tha, çfarë e ke sot, tha, nëse nuk do ta kesh, nëse në kabinet, mund të kesh të jetë në gjendje dhe nesër, me materialin e të rrejnë dhe me materialet e arkivuara. Dhe kësisoj, dhe më thonë, nuk po që adorë nga projekti, kom pasove problemet në tyreve tjera, kryesisht të pengesave në fakultet, dhe më thonë nga individ të caktuar që këtë të banin e mërë të pushtetit, po nuk janë ndalur, ka qenë një projekti pështirë të realizohet, e leja familjen vetën, bje fjalla këtu në Prishtinë, lagjë në Lpiana, ku banoja, dhe nga premtja pas dreke, drejtë në hanë në orën 7 në mëngjes, unë e bëja dhe një 20 orsh, si thonë në terren. Po unë natyrisht kthehesha, si thonë në gjysmë i vdeku, si do mos për gjumë, dhe doli një projekt, në më thonë një përmasëve shumë të mdha, asukohë, në më thonë, kur kishin dhe thonë rrëth 100.000 vargje, unë i shtovë edhe 100 u banë 200.000, edhe Tirana i kishte rrëth 300 dhe kalum në shkallën 500.000, pa në atë 500 shku ishte 1.5 dhe fondit mbarë kontarë. Kurse këj projekti tjetër është projekti pas luftës, i realizuar në periudhën 2012-2016, por vetëm 2 vjetë e kom pasur për krajën e
qeverisë, në më thonë, të ministrisë përkatëse, po jo dhe dy vjetë tjera, sa do që më ne kam byllu në vitin 16, po sinqerisht po them që hiq ma larkë se mbra më kam punuar, dhe më thonë, prapë në këtë projekt, se jam të përgatitur dhe librin e punës në terren, dhe atje së përfundan puna. Po këj i dyti u bë në kuadrë të dosjes për UNESCO, e cila nuk e pat fatin niset për UNESCO as në vitin 2011, dhe tash kanë kaluar, si më thanë, shumë vjetë, dhe dosja ka qëndruar në Prishtinë, fatkeqësisht, pa pikë nevoje, nuk ja dhanë Tiranës, tash Tirana e mori dhe Tirana nuk leviz nga vendi, si duket për ne hupë dhe këtë paraqitje në Mars, edhe në Marsin që shkoj, edhe i tjetëri para ti, më thënë dhe që përbanë edhe tri. Po, kjo është një temë për cilën unë di shumë, po dhe di pak, se nuk e di pra paskenen. Qka ka ndodhën pra paskenen? Po i di vetëm pasojat. Pasojat jenë këto 7 vjetë pritje në Prishtinë dhe 3 vjetë pritje në Tiranë. Ta është një dekade tërë, e cila gjithsesi se ka ndikuar në një lloj bllokimi të qoftë certifikimit, qoftë iniciimit të certifikimit të këngëve kreshnike dhe të lahutës në UNESCO, duke pasur parasysh se ne si shteti Kosovës akoma nuk jemi certifikuar në UNESCO, profesor, dhe ju keni tentuar në vazhdimësi që këtë lloj konkurimi ta realizoni nëpërmes Tiranës. Ajo që unë duhet ta theksoj me këtë rast, që shumë e rëndësishme është se bagazhi, dosja që ju keni mbledhur dhe keni përgatitur me kohë, qoftë në kohën e luftës, kur ne kemi pasur shumë pak hapësirë veprimit, qoftë në kohën e pas luftës, është një pasuri e zakonshme, një thesar të cilin po të mos e kishit mbledhur ju në atë kohë, vështirë se do të mund ta prezentonim në kohën që ne po jetojmë. Duke pasur parasysh se ne jemi edhe bashkëpunëtorë në fushën e certifikimit të lahutës në UNESCO, një padrejtësi arsyeshme e madhe që është bërë në fushën mediale kësaj teme, nuk do të mund të lëm pa e shkoqitur me radhë. Si është situata e eposit të gjallë, profesor? Duke e ditur se në UNESCO mund të konkurohet vetëm me ato epose të cilat janë të gjalla dhe frymojnë. Në hulumtimin e fundit që keni bërë, me sa di janë rreth 100 lautarë të gjallë, të cilat janë të shkapërderdhur, por që së shpejti do të jenë të paraqitur në një dosje të re që ju e keni përgatitur. Po, këtu gjendja sotme është një gjendje jo e mirë, mund të thotë mjaftush. Në krahasim me krahasim me gjendjen e para 40 vjetëve, kur e kam nisur projektin e parë në krahinë e Rugovës, dhe vetëm nëse krahasojmë gjendjen në Rugovë para 40 vjetësh, dhe gjendjen sot në të gjitha visër shqiptare nga Tivari, e Podgorica, e deri në Kërçovë, deri në Fushkuqe, pra të Kurbinit, dhe në gjitë është lartë prapë aty rronë Shkodre, dhe në malësinë e saj aty mbi Shkodren, dhe më thanë, gjendja e krejtyre territoreve shqiptare sot të zonës e eposit është e barabartë me Rugovën e para 40 vjetëve. Do në thotë, eposi nuk pret ditë mira, as lehuta, dhe ne jemi vënumar, por nuk jemi aqë vonë sa të themi se nuk kemi shkallipim atje. Pra, problemi është thjeshtë, problem administrativ, problem pa i nuk do të thoja institucional, do të thoja thjesht një problem politik, me qenë se po quat këj problem politik apo jo në shkallë të Prishtinës dhe Tiranës. Edhe ka munguar bashkëpunimi, edhe ka munguar interesimi, edhe ka pasë edhe në një penges tjetër, po si kur dënë të një kryeministër, kjo pun dhe të kryej, po të dënë të një ministër, kjo pun dhe të kryej, dhe as kushi nuk dhe të pengon të një ministër që kjo pun të kryej, por nuk është kryer. Dhe gjendja tash është e mirë, po them, po mas mirë të themi e mjaftueshme për të paraqitur në UNESCO, sepse ne e kemi eposin, e kemi edhe instrumentin ma të moqen pra të vegleve me një tel që e në përdorur të popujt e Evropës, pa dhe popujt e tjerë, dhe në linje në largët pra, dhe kjo instrument naturisht dëshmon lashti, po dhe vetë ka nga eposi kreshnikve dëshmon lashti, është një lashti pra, ku i ke endë qenjet mitike, në të gjitha visët ku këndohen të kanë, pra e ke zanën, një kryet qenje mitike të shqiptarët, e ke orën,
një kryeqenje me ti këtë shqiptarët, që bashkëpunojnë edhe me kreshnekët apo jo, dhe krejt këto sjellin një natyrë, jo të zakonshme, po të jashtë zakonshme, jo një natyrë, dhe më thonë, të kohë së sotme, po një natyrë të një kohë, shumë të mungë të historisë të kulturës njerëzore, aty ke pasaj një poetik të përmbysur, vje fjallat e kohës, e ke një poetik të përmbysur të larkësisë, kur njeriu vje fjallat me tri vargje, kreshniku më rrinë në Bagdad vje fjallat, që më thonë atë që mund të më rrinë vetëm jetë teknike sotme vje fjallat që i ka shpikur njeriu, pasaj e ke dhe më thonë kohën kur flenë kreshniku vje fjallat flenë dhe të 100 vjetë, dhe të quhet me gjumit, edhe i fërkon syrë, të tithët pas ka pa marë gjumit pak. Pak, po, dhe me thonë, këto elemente të lashtë të regoj një kulturë të lashtë, të regoj një tradit të lashtë, të parëve tanë. Dhe me këtë tradit, ne jo vëdhëm që dhe duaj të krenoheshim, po dhe duaj, si thonë, të bajmë me dije botën. Dhe bota dhe të bajmë me dije mas mirë, dhe me thonë, me rrugën e UNESCO-s, që është njësur në vitin 2008 në Institutin Arbazhik Prishtinës në degën e Poltorit, projektin që e paracita dhe që u miratua. Pastaj, në janar 2009, u miratua dhe në shkallë të këshillit shkencor dhe u miratua si projekt ndërinstitucional Tiran-Prishtin, pra Instituti Arbazhik dhe qenë e studimeve Arbazhik në Tiran. Pastaj, Qeveria Kosovës ta mirë, ju do tjeni si më thanë, ekipi qeveritar, apo komisioni qeveritar për UNESCO, dy profesor nga Tirana, dhe unë, dhe aty filluan pasaj pengesat, në shkallë të kësaj Ministrisë të Kulturës. Dhe që të drejsh, profesor, këto pengesa janë të fushave të ndryshme, unë më tepër për publikun dua të jem më i shkoqitur para se të kalojmë të kjo pjesa e pengesave qofshin institucionale, qofshin mediale, që janë bërë kësaj pike, e fushë shumë të rëndësishme, por ajo që më bën kurioz të di më shumë për pjesën e publikut, aktualisht sa lehutar të gjallë kemi, në cilat vise shtrinjë në datë, cila është realiteti situata e tyre? Shikoni, lehutar ka në gjitha viset, në më thanë në viset ku është përdorur lehuta, se ka viset e cilat e kanë braktisur, më thonë, përdorimin e saj, dhe kanë kaluar me një instrument tjetër i për cilën kanët, me sharki, me qifteli, bje fjalla, ose të shoqëruara, këto të dyja, ose me një prem, prap në shoqërim, dhe më thonë, ose i kemi vizet ku nuk përdorat fare instrumenti, bje fjalla kemi pologun që përmena pak më parë, dhe pjesën e maleve atje, apo malësia sharri, si i thonë, atje nuk përdorat fare instrumenti. Dhe këndimi është ai këndimi i mbojshëm, pra polifonik i lirë i dikurshëm, që në themi e ka vetëm jugu, po Kërçova bje fjalla është në veri. Dhe pjesë të kralë. Po, i takon veriut, ose bje fjalla Gostivari i takon veriut, ose ato bile vine, shtrinë këtu deri të Opoja. Po ai këndimi dukët me tre, po janë vetëm dy, i treti është një zashë që u, si i thonë, dhe këndohet ka nga kreshnikve, dhe më thonë këndohet pa instrument. Po, të shkëthejemi të lahuta. Lahuta në viset që ka pasur jetë të gjatë janë malet, zane e maleve, mbi rafshën e Dugagjinit, fillon zane e maleve, apo ndryshe Alpeve Shqiptare, apo bjeshtë e rrugovës, dhe vazhda në vijimësi, pasaj edhe shtrihet ashtu deri të zane e peshterit, pra, dhe pjesët e Sanxhakut, pra, të ashtë ndara në dy pjesë në Maltezi dhe në Serbi, pasaj ka vazhduar tutje, ka marrë këtë krahun këndej të viseve shqiptare që mbetë nën malin e zi, gjysmën e hotit, pasaj krejt gruden, krejt trieshin, kojen, dhe ky ishte krahu prapi lahutës që endë vazhdojnë jetën e vetë, pasaj ishte krahu i lahutës i malësisë e madhe brenda territori shqiptar, imbetur pra me kufite Evropës, më thonë e keni aty gjysmën e hotit, është lahuta, po e jo, pasaj e keni aty Kelmendin, e keni Kastratin, e keni Shkrelin. Pasaj e keni Dugagjinin e Alpeve atje, më thonë keni Shalën dhe Shoshin, po dhe Gjimajt e Lekajt, pasaj kaloni pak ma këndej dhe zbritni në Malësit e Gjakovës, më thonë në Gash Krasniqe e Bytyq, një lahut që mund të thuhet ende si simbolik, në përdorim
pasaj keni krahun tjetër të Nikaj me Merturit, dhe këtu e keni zonat bidri, dhe me thanë, mbeti pa përmendur dhe vinë e plavëse të Gusis dhe në Rëzhaj, dhe lidhët atje me pjesën Sanxhakut. Lahuta, nga koha kur filloi, domethënë procesi i ulëmtimit, i shënimit, i incizimit të këngëve të kreshnikëve, domethënë kemi një ngjallje. Kjo ishte një prej të mirave të projektit në terren. Filloi një ngjallje. Dhe ajo ngjallje natyrisht solli diçka që nuk e ke pritur, domethënë solli të mira. Dhe punëtorët e drug vendjes, të cilët kanë punuar vegla muzikore, filluan të punojnë dhe lauta, se i punonin shumë rrallë, sepse tregu nuk i merte dot. Nuk i kërkonte. Po, kështu që i punonin shumicën, thuja kot. Dhe gati çdo lautar ka qenë njëri të lauta punuës. I kanë punuar vetë dhe nuk e pasur për hapje. Tash i blejnë. I blejnë lauta, dhe më thonë, edhe në familje të cilat nuk kanë lautar fare. I blejnë, dhe më thonë, si vegël muzikore e të parve ta një vegël që e nderon odën e burrave ose e nderon një vend ku njerëzit, dhe më thonë, e shohin dhe njëherit edhe krenohen. Dhe më thonë, për lahutën kemi një rilindje të themi bashkë edhe me këngët e kreshnikëve. Unë kam gjetur bje fjalla njëriun që i këndon këngët e kreshnikëve midis Shkupit, po me përjardhje nga Karadaku atje. Një Karadak është po i thonë i Shkupit, i Kumanovës, i Gjilanit, dhe aty edhe i rritur, po. Dhe këngën e kishte mësuar në Gjermani, këngën e Seth Leçanit, bje fjale. Magnetofon, atje tha ka mësuar. Dhe e këndon të këngën e kreshnikëve, apo jo, midis Shkupit. Dhe kjo desha të them që kënga, edhe njëherit kënga, kam bijetuar. Kam gjetur njeri lautar në këtë rast ose këngëtar rapsod, që e thot këtë këngë nuk e kam kënduar bje fjala që 20 vjetë. Kam gjetur njëri që më ka thënë ka 30 vjetë nuk më ka lypë kush. As në dasma, as në gazmende, as në rastet tjera se ka lypë kush. Dhe ti ta shpili, pajtë të kujtona, apo mi mja qilue po. Se më thënë nuk e kam përsëritur po. Dhe kjo po t'i kishim na punë pak më mirë me kujdesin shtetëror dhe i folklorit, dhe etnografisë, sidomos ndaj këtyre dyjave, të cilat janë në rrezik shumë të madh, dhe as gjama në rrezik në etnokulturën e shqiptarëve, as materiale, as shpirtërore nuk ka, sesa këto, janë të rrezikuara të gjitha, por ato që i ka ruajtur, si thonë toka, edhe Zoti, 2000 vjet, ato mund të ruhen edhe pak vjet, mund të ruhen, nëse nuk dëmtohen, por këto që për i përmendim ne nuk ruhen, në qoftë se nuk kemi kujdes shtetëror, pra, dhe që mungon. Dëshmia me mirë është ligji i parë, i Kosovës, i trashëgimisë, ka vetëm 4 rreshta folklore etnografi, vetëm 4 i ka. Po, ka ditur burri me i bove që 4 rreshta. Me t'i pa bo se dikush në botë, këshim thonë i ka bo armiku. Armiku ma i ma. Armiku po i ka bo. 4 rreshta i ka bo, që të ministri të odhën këtu. 4 rreshta folklore etnografi. Si dështë të jetë, profesor i dashur, në hulimtimin e fundit që ju keni bërë, më tëndë se keni gjetur 20 lahutar në Amerikë. 20 lahutar të gjallë, të cilët e kanë lahutën në Amerikë. Pastaj, si numër total, është një shifër, 3 shifrore, përmbi 100 lahutar të gjallë, rrët 30 lahutar gvendës. Si që dini dhe ju pjesë e këti hulumtimi në për rjetët sociale në mediume online tre vitit e fundit jam edhe unë. Dhe kam hasur një shtrirje jashtëzakonisht interesante të lahutës në përvendet të ndryshme të botës. Dhe kjo më ka bërë jashtëzakonisht kurioz dhe në një farë forme më ka dhenë një loj indikatorit fuqishëm se lahuta ndër shqiptar, jo që nuk ka vdekur, por është e shpërndarë si geografi jashtëzakonisht në mënyrë gjeneroze më shumë se sa për para, sepse tashmë lahutën shqiptare nuk po e hasin vetëm në përpjesë të malësisë. Në iniciativën e fundit që kemi ndërmarë për hapjen e shkollës e lahutës që ndodhi vitin e kaluar, ka tendenca të vazhdueshme që shumë të rinj nga vijset urbane kanë interesim që ta mësojnë lahutën dhe ta kenë lahutën. Si e shihni këtë lloj fenomeni rilindje të dëshirës për lahutën? Po, thashë edhe pak më parë, vetë vetiu, më thanë, projektet
jo vetëm që janë në dobi të ulumtimit, të ulumtimit të vlerave dhe në dobi të mledhjes, të incizimit, po njëherit sjellin edhe diçka të re. Ajo reja është, më thonë se, qenë kanë të mira, qenë kanë me vlerë, dhe kjo edhe banë aty në shkollë në Lahutës, ku kontributi është në jashtëzakonshëm, për hapin në saj, edhe aty e ke bje fjala nxënësin 7 vjeqë. Mo 7 vjeqë, dhe tjetërin e ke rapsodin 7 vjeqë, që nuk ditë për tjera në Lahutës, po dënë të amsoj edhe Lahutën, i bje shkëqyshëm sharkisë, po dhe qiftelisë, po dhe primit, dhe veglave të tjera, po Lahutën nuk e ka përdorë. Dhe i vjenë dhe batë nxënës në shkollën Lahutës, pra bashkë me 7 vjeqarin. Dhe kjo ka një domethënie shumë të madhe, ka një simbolik, pra se krejt brezat shfaqin interesim nëse i thua se kjo është vlerë, dhe e dyta, kjo është një vlerë që na i kujton të paret tanë, të cilet e kanë dashur muzikën, e kanë dashur këngën, e kanë vlerësuar apo jo, dhe njëherë dhe kënga i kanë bajtur gjallë. Dhe kjo keni të drejtë, më thonë, dhe në qytet këtu, ke fëmijë që janë të lindur këtu, të rritur, edhe prindët e tyre, po mund t'jenë edhe gjyshrej të kështu me radhë, dhe shë vjen edhe bërë nxënës i shkollës së Lahutës, të pompëve benzinës, në kodrët e dillit, të banesat e bardha, shë. Dhe kjo është ajo pjesa më e bukur e simbolikës që të tjere ta shë përmenin edhe në Evropë perëndimore edhe në Amerikë. Kurse Lahuta në Amerikë natyrisht do të mbijetoj, se atje kanë nostalgji, kanë mallë, po kanë edhe dhimbje, edhe në datët e caktuara të historisë, festa flamurit bje fjala, ta shpëshënohet edhe festa 17 shkurtit apo jo, dhe festat e tjera, pasaj kanë dasma, kanë gazmende, dhe lahutarët atje e përdorin në shumë shtetet të bashkura. Madje, profesor, është fenomen jashtëzakonisht i veçantë, unë së fund mi kam pasë një kontakt me një bashkëdhetar tonin i cili jeton në Gjermani. Aja tje është lahutak vendës dhe është jashtëzakonisht gjeneroz. Është i gatshëm për çdo lloj kontributi, së fundmi ka filluar të gdhënë një lahut që së shpejti do të na dërgoj për shkollën e Lahutës. Pashki Gjergjaj, të cilin e përshëndesim shumë. Por ka edhe shumë lahutar të tjerë, të cilët për shembull nuk kisha besuar se do t'i gjeja. Për shembull në Klin është një lahutak vendës i shkëlqyeshëm. Siç e dini edhe ju, kemi pasur kontakte së fundmi me të, kemi gjetur një figurë ai e prodhon lahutën dhe ka një shpjegim jashtëzakonisht interesant për fizionomin, për formën, për traditën e lahutës. Edhe pse nuk këndon me lahutë dhe ekzekuton në mënyrë thjesht bazike. Pastaj ajo që më ka bërë përshtypje është se nga zona që kur s'ka pas lahutë, ka jashtëzakonisht të interesuar që të jenë pjesë e shkollës. Aty ku mësohet gvendja lahutës, ku mësohet ekzekutimi me lahutë, pastaj mësohet edhe pjesa teorike e lahutës. Na flisni pak si ideator, si bashkë pjesëmarrës si hapjes së shkollës së lahutës, na flisni pak për iniciativën dhe për formën e... Po për shikuesit do të jetë me interes, sigurisht, sepse një punë që do duhet të bëhej në shkallë të institucionit, në kuadër të studimeve të muzikës, pra në fakultetin e arteve, kjo nuk u bën dot. Atje studentët tanë mbarojnë studimet dhe mësojnë edhe veglat më të ndërlikuara muzikore që përdoren sot në botë, dhe natyrisht bëhen mjeshtër, dhe disa prej tyre marrin edhe famë nam në Evropë dhe gjatiu, po veglat muzikore të popullit shqiptar rrallë që i shohin me sy aty ose nuk i shohin fare, ose edhe nuk i përdorin fare. Në më thonë, ne nuk patëm një kujdes prapë shtetëror në këto vitet prapë të liris, ndoshta edhe po të provoj edhe ma përpara, nuk ka pasur besoj në një problem, edhe nga vitet 70 e këndej, dhe studentët tanë, në më thonë, dalin pa një huri të mjaftueshme për veglat muzikore të popullit shqiptar. Unë po përmend vetëm një rast, rastin e Nikola Skoldaferit, arbresh, nga Shenë Konstantini i Kalabrisë, etnomuzikolog, njëri që në disa ekspedita ka marrë pjesë këtu.
Dhe në projektin e fundit e kam pasur, në më thanë, kam pasur një loj njeriu që e mbikësyr pjesën profesionale të projektit, bashkë me një profesor tjetër nga Universiteti Harvardit, David Elmer. Dhe Nikola atje, naturisht edhe të tjerët, e shohin në rëndësinë e këtyre vegleve aq shumë, sa që vetë etnokultura shqiptare në këtë rast është treguar më konservatore se etnokultura e dikurshme që kanë pasur italianet, ose se etnokulturat e popujet e tjerë. Edhe vendosin që lanë pësimore për studentët zgjedhore të jetë, veglat muzikore të popullit shqiptar. Dhe studentët kanë pasur nevojë për një tekst. Dhe tekstin e ka hartuar njëni prej profesorëve shqiptar, Pirro Miso, bashkë një bashkëpunëtor tjetër. Dhe kanë krijuar një libër që vetëm në sy ta shohësh duket i gjallë, se cila vegël dhe se cila ka nga një shënim. Domethënë, studentët në Itali e mësojnë në Universitetin e Milanës, lëndën mësimore, veglat muzikore të popullit shqiptar. Studentët tanë në Prishtinë nuk e mësojnë. E tash, kjo që u bë, domethënë me hapin e shkollës, kjo e para ka Jehanën. E dyta, Jehana e ka, si më thonë, një zatë e mirë. Dhe krahas kësaj, ka interesimin. Dhe të gjitha këto i bënë bashkë, në më thonë, kjo ishte një ere, edhe në Tiranë, edhe në Prishtinë, një ere në të gjitha visër shqiptare. Në mënyrë simbolike, fillon një shkollë, e themeluar nga një OJC që më mëzi e harnon vitin me aktivitetet e veta, sepse kujdesi shtetit prapë ndaj kësaj dhe ndaj të tjereve, dhe më thonë është ai që thotë valla nuk kam, valla s'kemi. Ose s'duan të kemi. Ose s'tet me ty heq, po edhe këte e bajnë. Fakt edhe me keqe. Edhe me keqe, po. Dhe më mendoj se hapja kësaj shkolle për mua ka qenë një prej lajmeve më të mira të këtyre 22 vjetëve. Naturisht krahas edhe shoqatës së lahutarëve shqiptarë të Ballkanit, edhe naturisht edhe krahas festivalit të lahutës, pra krahas dy veglave të moshme që i kanë përdorur shqiptarët dikur, pra okarina ishte edhe polifonia. Edhe po vetë polifonia apo këndimi i lashtë i lirë. Unë mendoj që edhe nëse nuk do të ketë përkrahje, megjithatë në botë ka zgjuar interesim, deri në Texas. Po hiq më largë se para disa netësh tregova, kam folur atje me telefon me njerin nga këta që janë aty edhe në drejtimin e shoqatës së shqiptarëve atje, se ka nevojë për ndihmë. Ka nevojë për ndihmë. Shteti thot nuk kam. Ne nuk e dimë akoma s'ka, po ai thot s'kam. Paktën s'kam për këtë fushë. Po, aktivitetet të ndryshme po, stimulojnë. Domethënë, njerëzit, domethënë në Texas. Në Texas janë gëzuar sepse kanë dëgjuar një lajm të mirë. Dhe janë gëzuar edhe në vise të tjera të Amerikës. Po edhe në Evropën perëndimore. Po edhe atje vjen fjala në Zvicër, po edhe në Austri, po edhe në Gjermani. Domethënë është një gëzim. Në këtë rast nuk mund të lë pa përmendur se disa bashka dhjetor nga Zvicra dhe Gjermania kanë ndihmuar shkollën e lahutës me dy lahuta. Kanë dërguar mjete për blerën e dy lahutave dhe së fund me kemi bler dy lahuta në të cilat është gëvendur figura, portreti i komandantit legendar Adem dhe Hamzi Ashari. Por së fund me një dhuratë edhe më veçantë është një lahuta gëvendës nga Gjermania, ka gëvendur një lahutë e inkas për shkollën. Këto janë vetëm disa iniciativa individuale të bashkat dhëtarëve tonë të cilët nuk kursehen. Por ajo profesorës që më bënë shumë për shtypje dhe nuk mund të lë pa e shkoqitur bashkë me ju këtë temë është të fakti se nga përvojat e mija si individ në pjesën e komunitetit artistik që 3 vitet e fundit më kara të merën pak më shumë me fenomen e lahutës, kam hetuar në media një loj tendence jashtë zakonisht interesante veçanërisht nga këto intervistat e fundit që i kam pas hapjes së shkollës e lahutës, është një tendencë e çuditshme në media tona që lahutën ta prezentojnë si një vegël e cila tashmë ju takon sërve. Dhe jo vetëm kaq, dhe ata insistojnë në faktin se eposi është tashmë i vdekur tek shqiptarët. Mund të them se të paktën
tri nga ato mediume që më kanë intervistuar për hapjen e shkollës së Lahutës kanë tendencë që Lahutën tashmë ta shpallin si një vegël e cila ju takon serbëve dhe eposi kreshnikëve të shpallet ashtu si një epos thuajse nëse jo i vdekur në prag të vdekjes. Pse ky fenomen, profesor i nderuar, pse një lloj tentative që plumbat t'i gjuajmë në oborrin ton, edhe pse ky nuk është një realitet, nuk mund të lë pa theksuar se në UNESCO nuk është certifikuar lahuta si instrument, por në sesionin e 13 është certifikuar, janë certifikuar disa këngë serbe të shoqëruara me gusle. Me gusle. Dhe kjo nuk e pamundson certifikimin e këngëve kreshnike shqiptare bashkë me lahutën atje. Si e shihni ju këtë fenomen agresiv të qoftë të mediave tona ndaj vetë fenomenit? Pse po na ndodh kjo, profesor? Po, këtu ndodh për disa arsye. Unë e di vetëm një. Edhe këtë një dhe ta them, të tjerat nuk kam shumë siguri. E para ka të bëjë me shkollën serbe, e cila në përmjet shkollës sonë në Prishtinë e ka provuar dhe ka realizuar këtë edhe para luftës. Ka spakut gjysë më shekulli. Pse e them këtë? E them përshkak se nga këtu, e deri në garantë të Kërçovës, ku i kam gjetë gjurmet e eposit e kreshnikve, kam gjetur nxans të kësaj shkollët e Prishtinës, pra që kanë mbaruar studimet këtu, e që në kuadët e kësaj lande që quaj letërsia popullore, kanë mësuar për eposin e kreshnikve një orë mësimore. Një orë mësimore. Kuadët e saj një orë mësimore, është thonë një pavërtet, shkencore, që ka qenë dhe pavërtetat më të mëdha në dijen e folkloristikës. Jo vetëm tonës, po edhe evropiane. Për Evropë e di. E, qka kanë thanë? Kanë thanë se kanë këtë eposit kreshnikve e para jënë treja. Jënë treja. Të kurit janë shekullu 17. Në rëmen, shekullu 17. Ndërsa ti i ke këngët epike historike të 1300-shit. Dhe më thonë, këto po i takoj ka 1600-shit. Më thonë, 300 vjetë mbas këngës historike ty po t'jen legenda dhe epika legendare. Diçka që në teorinë botënore, kush nuk e thotë. E thonë, vetëm ata që nuk kanë, si më thonë, s'kanë fare mendë. Po, këte e kanë thonë. Kush e ka thonë? E ka thonë shkolla serbe. Pse? E kanë qitë. Edhe ajo ka ecë. Kam rritë dhe e këtu. Profesori e ka thonë këte, në kuadrat e ligjata. Edhe kam bajtë këtë qendrim. Kam bjellë këtë lojë. Jo, aje ka di se nuk është ashtu. Nuk mundet me dalë, në më thonë, kanga legendare pas një kanga historike të betejës e Kosovës, të pares, 1389, pas e ketë e dytën, 1428, pas e ketë ciklin e kangve të Skënderbeut, pas e ketë ciklin e kangve të viteve 1500 të kryengritjeve, të 1600, 1700, të për dy shtetë pashalleqet shqiptare, kangë për Alipashen, të Pelenën dhe kangët për familjen Bushati pra, dhe i ke këngët pasaj të rilindjes. Dhe kështu me radhë, më thanë, jemi ndër epikat më të fuqishme të Evropës. Dha i qohët, bje fjalla, edhe të avën këtë. Po, në një razë Bile Kadareja thotë, ne jemi laboratori mëj madhi prodhimit epik në Evropë. Pse? Pse qështja komptare shqiptare nuk është të zgjidur. Pra ndaj me epiket, edhe me këngën, ne i kemi dhanë zemër, vetë vetës, dhe e kemi përballuar robrin dhe kemi bërë përpjekje për dalur nga robria. Sa bukur. Dhe tash del një shkollë në Prishtinë, një arsimtar i cili e shtrëmbron dijen botërore. Dhe e din që po e shtrëmbron, po për hatër të Beligradit, pse Beligradi po thotë kështu, hajde po thamë dhone. Dhe unë i kam gjetë gjurmet e kësaj që për hap në Prishtinë i kam gjetë në terren. Kam gjetur edhe të Rapsodi, e kom gjetur të burri, si thonë Musa, që veshën vesh, po dhe të plaku i krusër. Êshtë ngulita jo në mesin. Po se kanë kaluar një gjysë më shekullit, po. E keqja pra përhapet letë, si kur këtë virus i tash. Po. Shëti nuk e din ku përhapet. Përhapet letë. Në më thanë, kjo është një pasoj e shkollës e Beogradit pra, që ka gjetur stre edhe në Prishtinë. Veshëtore. Këta, si kur të donin,
do të hapnin bje fjale përsëri letërsin popullore të cilin filologjia të na pak student të filologjisë përgatitën si duhet në letërsin popullore. Do bile heq, dhe si kur ta dinin, epika legendare e posi Krashnikut do t'ishte lëngë mësimore në fakultetin tonë të filologjisë. Ka qenë, unë e kom vajtë 3 vjetë, edhe studentët të cilët nuk kanë qenë të rregullt, kanë ardhë. Pse lënda është më e mirë. Është më e mirë për kushtim, interesimi ka qenë shumë i madh, është punuar shumë dhe më atati vetëm me një prej grupeve do ta formojë një institut. Dhe nuk u bën kjo, e mbyllën. E kanë mbyllur saktësisht në vitin 2007. Dhe më tjetër kur nuk ka dalë asnjë rektor, i cili asnjë ministër, i cili thotë letër i hapet prapë. Të studentët zgjedhin, është një zgjedhore. Shtetin këtë rast studentët nuk e detyron. As universiteti, në më thonë ai, me dëshirën e vetë e merë. A unë po thonë, me dëshirën e vetë, 104 studentë kanë marë. A që ka pas regjistruar, edhe me korespondencë. 3 vjetë radhazi, edhe 2 vjetë për para. Ka majtë njëni prej kolegve, edhe një vjetë ma vodë. Thonë, praktikisht ka jetuar vetëm 6 vjetë si lanë. Ti nuk e ke. Dhe krejta ta studentë sot e morën ditarin, punojnë 20 vjetë në arsim, ka dije për e posë në Krashnikëve, vetëm 25 minuta në ligjratë. Ky është problemi. Dhe dije është të mbëruar shpeshe. Problemi është e njerëzit të cilët, dhe më thonë, e përhapin dijen në gjitha shkollat tona në Kosovë, qoftë e mesme, qoftë fillore, dhe më thonë, vetë kanë dije pak, dhe nuk kanë qka qojnë. Ose dije qëllimisht është të mbëruar. Po kjo është tremruar, ka ndodhur për para. Tash nuk ndodh, nuk më ndodh, po pasojat asaj që janë të mbojshme gjysë më shekulli, më rëmen së dikeri në teren. Edhe ku i kam gjetur deri në Kërqovë, i lemë në këto viset këtu. Kam gjetur pjotë rapsa këtu, dhe t'ja mërë hajtë se këto dhe nuk në duhe në gjamë. E shpërndarë si informatë e qëllimshme? Po, e qëllimshme, natyresht po, qëllimshme. Po, pse kanë banket, sepse në të gjitha raset, njësit më të mirë, të folkloristikës, e kanë thënë se shqiptarët e kanë një A në folklorin e tyre. Cila është aja? Prej 17 llojeve të lirikës, këta nuk e zëvendëson asnjë. As prej llojeve të epikës legjendare, as prej llojeve të baladave, nuk zëvendësohet eposi. Eposi është kryevlerë. Baza. Kryevlerë edhe e krejt krijimeve poetike të shqiptarët eposi e kryevlerë. E nëse është krye vlerë, atër krye vlerës duhet me i ra. Me i ra, në krye apo jo, dhe krye vlerën duhet për të arzuar, krye vlerën duhet për të shembur, krye vlerën duhet të përdhosur, e tjera tjera. Qoftë me moshën, qoftë me originalitet. Kjo ka ndodhë dhe më thonë me qëllim. Jo pëse shkolla Beogradit ka qenë në dërë, me hymë në radhë në shkollave të përmendura, dhe më thonë. Por, ka shkolla të cilat kryjnë edhe punte politikës. Punë të shtetit. Edhe me djumë e manje. Dhe naturisht në këtë rast kanë kryer një punë të shtetit. Ta zhvinë këtu në Prishtinë, këta televizionëve që ke biseduar ti me ta, vinë gazetarët. Ata vinë pa pikë përgatitje, pse nuk ka pasur kush t'i përgatisë. Ata kanë mbaruar studimet në universitetin, kur nuk janë ndeshur me eposin, as kur s'kanë dëgjuar për lahutën, ose vetëm me mbajnë mend si emër. Asgjë më shumë nuk dinë. Dhe e dinë këtë tjetrën, domethënë një rënë, se gënjeshtë të këndukur, shumë botë me thonë. Botë me thonë. Po, e din, edhe këte vjenë të thotë ty në intervistë, edhe të thotë në bisedë, edhe të thotë me gjysë mendje, sepse me gjithat nuk ka shumë siguri, po me gjithat diçka ka, sepse ajo diçka, në më thonë, e nëzitë që ty me të bëna pytje. Dhe kjo është problemi që na, në më thonë, vlerave nuk i kemi vu emër. Është problemi që na vlerat në tregun e vlerave nuk i kemi qitur, as para fëmijëve tanë, para studentëve tanë. Prandaj, edhe Evropa din pak për ty, edhe bota din pak për ty, dhe unë po mbylli me rastin e vitit 2012, në tubimin më të madh të botës, të epikologëve të botës, dhe më thonë, në Akademinë e Shkencave Sociale të Kinës, në Pekin, kur referuan ata, se kanë 400.000 vargje të posit, edhe i kanë libra, edhe libra t'i këshinë në litur aty, unë nuk referova 400.000, po unë referova 500.000 edhe 100.000 në proces. Ishte këj projekti që e nisa, më thonë 600.000. 600.000 gjithsej. Ata u qërditën, populli madhë po t'ishim, do t'na një të dikush.
aty në sallë pa kush i dinte për Shqipërinë. Unë isha, ashtu më dhanë vizën, Republika Kosovës ta nuk banë, qka banë, ta shpun një mashu një bile Prishtinë, Evropë, ajtë. Edhe tha profesori, po provaj. Dhe ma në fund profesori e zgjidhi problemin me Ministrinë e Jashtme të Kinës, se unë jam Zymer Veziri, Instituti Albanës Gjegi Prishtinës, presje Republika Shqipërisë. Pra Kina, në vitin 2012, mu ka pranua tje se jam i Republikës e Shqipërisë, po ka Prishtinë. Shqipërisë madhe? Po, ja, Shqipërisë ta manë. Qyqre ka falë zotit? Po, dhe atje, dhe me thonë, ata që kënë aty, 70 nesa ishin nga krejt bota, ku që ditën, si është e mundë dhe madhësia e një populli, që nuk është 1 miliard, asë nuk është 100 milian, po mund jetë rrëth 10 milian, të ketë një epos me sasinë e vargjeve që barazohet me eposin kinez dhe në mledhje ja kalon eposit kinez. Po, unë thash, ka që jemi, kemi qenë dikur shumë populli madhë, e thash aty nuk interesoj nga erdhi kjo, si është e mundur ju të kryoni një epik, ka që të madhe, edhe të rëgova përmenda Kadaren, se përmenda pak më parë për juve, përmenda Kadaren, jemi popull që prodhojmë epik, jemi laborator, laboratorit më i madhë në Evropë që prodhojmë epik, se çështja kombëtare shqiptare nuk është zgjidhur, jemi të caktuar në 6 shtete, vetëm një quhet Shqipëri. A vërtet, 6 shtete Shqipëria të caktuar po. Dhe u befasuan, po befasia me madhë është që ti, dhe më thonë, del për herë të parë në treg, në tregun e vlerave, dhe tjetëri nuk e dinë se ti në geografi, ku je në Evropë. Po, vajza që doli aty me hartë, e që kishte studiuar në Angli, e që e dinte për Evropën, aty është kishte jetuar atje, sa ka jetuar rrëth 4 vjetë, dhe më thonë, ty e dinë që ka Adriatiku, dhe më thonë, duhet të kërkosh Shqipërinë. Dhe qiti dorën ka me si Adriatiku, dhe atje ka spitja Dubrovniku, dhe zbriti poshtë, ka lej dursin e shkojt e poshtë. Dhe se dhjetë në ali dorën, diko tha, që shtu jetë ta këta, po, Shqipënia, po. Dhe më thonë, nuk dinë me të gjithë në hartë, se je populli vogël, llogaritë kulturë vogël, dhe kur i thuti jam populli lashtë, jam kulturë lashtë, dhe ata befasohen, si është e mundur, si kemi jetuar. Prandaj, ky populli ynë, vërtet, ka ruajtur diçka që e befason botën. Dhe tash, ty të befason shteti Kosovës dhe shteti në Tiranë, bje fjala atje me dy selisë, po, të befasojnë se sa janë të gatshëm me bë diçka. Kanë qua, do më thonë, një projekt për polifoninë, një projekt ka kaluar në UNESCO. Asë gjatë tjetër nga trashëgimia shpirtërore e shqiptarëve, dhe t'i thua vazhdimisht, minimum 5 projekte po i vajmë. Këte e kam thonë në, në më thonë, atëherë kërë kam nisur projektin. Kur nuk ka ecur për pare ma shumë se një. Ta shë thanë pëjqojmë 5, dikur thanë 4, ta shë kanë thonë jo 2. Dhe kjo është një problem me cilin, dhe më thonë, në përpërballemi me vetë shtetin në shkallë të qeverisë, në shkallë të ministrisë, që nuk është të ngjendje për ti caktuar përparësitë. Në këtë rast, përparësia do të t'i jepej në trashëgimi kulturore, folklorit dhe etnografisë, se janë shumë të rrezikuara. Një shtëpi nuk është e rrezikuar se mund shembet, sepse shihet me sy. Dhe ti thua është në mbrojtje të shtetit, një objekt ose një objekt natyre, se ka ndërtuar njeriu, ose një objekt i nëndhëshëm, në arkeologji, ose vlerat e tjera. Këto janë më të rrezikuarat për ky shtet në Prishtinë, natyrisht në ndërkombëtarët, që disa nuk e kanë dashur, do të thonë Kosovën, as të mirën e saj, kanë ndërtuar një ligj me 4 rreshta. Jo, ka më shumë rreshta ligji, ka shumë nene, po ka, do të thonë, vetëm 4 rreshta për pjesën e folklorit dhe etnografisë. Prandaj edhe këto njësitë që janë marrë në mbrojtje rreth 1500, raporti është vetëm 15. Vetëm 15 vinë nga folklori dhe etnografia. Edhe kjo është dëshmi se sa janë lodhur për këtë punë. Nuk janë lodhur hiç, po janë lodhur, domethënë, tu krijuar, domethënë, telashe dhe probleme nga më të ndryshmet dhe në fund, domethënë, del ajo që nuk ta ndërmenja se mund ta bënte një shtet normal me kulturën e vet. Dhe ata
Këta janë këtu. Disa kanë marrë dhe pozitat më të mëdha. Kanë ecë prej ministrit, kanë rritur të zëvendës krye ministri, dhe fjala. E tjera, tjera. Në më thonë, janë këtu dhe unë jam i paknaqur natyrisht me ta, kom qenë i paknaqur, vazhdoj me mbeti i paknaqur me ta, por kam besim shumë të madh, kam besim shumë të madh se kjo gjendje kështu nuk do të vazhdoj, do të ndryshoj. Po natyrisht për të mirë. Për të mirë, patjetër. Profesor, shpërveprimtaria juaj është jashtëzakonisht e zgjeruar dhe unë gjithsesi në këtë emision do t'i mbetem borxh asaj. Ne pjesën kapitalit të kohës e emisionit ja dhamë reposit të kreshnikve për shkak të situatës kruciale në cilën gjindet ai. Me gjitha të kohëve të fundit është bërë një punë jashtëzakonisht gjeneroze dhe frytëdhënëse. Besoj që në emisionit tjera du të kemi kohëse të takohemi dhe të bisedojmë edhe më shkoqitur për të arriturat në këtë drejtim. Dhe jam i bindur se me ose pa dëshirën e institucioneve në këtë rast, dosja për reposin e kreshnikëve do të dorëzohet në UNESCO, qoftë edhe me peticion, qoftë edhe në forma tjera të. Unë nuk mund të kaloj intervistën me ju pa u ndalur pak tek përvoja tuaja si ligjërues, si një profil juaj krejt ndryshe. Keni realizuar disa studime jashtë shtetit, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në Harvard, në Austri, në Vjenë. Na shkoqet diçka nga këto përvojat tuaja, qoftë si studiues atje, qoftë si ligjdhënës, ju keni dhënë edhe ligjërat në disa shtete të ndryshme të botës. Na shkoqet diçka për shikuesit nga kjo perspektive juaja. Po, kam qenë në Vjenë, edhe në Akademinë e Shkencave, edhe në bibliotekën e Vjenës, e biblioteka një ndër më të mëdha e Evropës, aty kam shkuar për një poshtë për eposin, për njërin për epikologëve më të mirë të Evropës, po mund të themi edhe të botës, për Maximilian Lambertsin, i cili mbi 40 vjet është marrë me shqiptarët dhe me eposin. Ishte bile një shkas i rastit, i një pyetje të një studenti për dorëshkrimet e tij rreth 250, sa janë të botuara, sa janë ndërshkrim. Shifrën e dija nga ulëmtimet që ishin kryer, dhe më thonë, nga studiusit të Tiranës, po nuk e dija shifrën e lojeve të ndërshkrimet që kanë betur. Për shkak sa jo mua më mungante. Po pytja ishte pikrisht ajo. Dhe dola, takova një aty që më tha që është konkurs i hapur, dhe konkurrova, i qova dokumentet, dhe fitova, dhe më thonë, nga ajo Ministria Federale e Shkencës, një bursë, dhe isha atje. Por, atje, më thanë, pash madhështin e shtetit të Austrisë, pash madhështin e asaj që quhet arkiv dhe ruajtja e dokumentit, që thonë një dokument ruhet me 7 palë dryna, dhe pash se aty është, dhe më thanë, një dritare e madhe për dijen për shqiptarët dhe për kulturën e tyre që ka nevoj, si thonë, ditën e natën, ekipe, të kemi atje që mësojnë, studiojnë, atje kemi pasur fatën e maherët, a i brez i artë, i profesor Reshem Qabejt, është një brez, në më thonë, shkollës austriake, dhe të tjere dhe tjere. Dhe unë kreva, dhe më thonë, një punë që ishte vetën fillim. Dhe për këtë kërkova nga akademia këtu, edhe nga universiteti, edhe nga instituti, edhe nga ministria, qova raport që librat e ti, veprat e ti, që kanë të bëjmë shqiptarët, të gjitha të botohen në një vend dhe të jetë një komplet i veprat e ti. Kjo nuk ka ndodhur, Lambertsi ka dhe një ditar që e kanë bajtur gjatë luftës e parë botërore, sepse në luftë kanë marrë, ka qenë përgjegjës për kulturë, po shë punën e parë në njerën prej katonëve të malësisë atje, në një familje ka hy, e ka pa lahutet, i ka thonë ati, apë i vjetë pak, i ka rajë, edhe ka kënduar kangë kreshnikëve. Ky ishte rasti i parë i ti, në më thonë, me kangën e kreshnikëve, që, në më thonë, takohet dhe pasaj e ka ruajtur këtë
edhe me epikën e shqiptarë natyrisht. Bile gjatë luftës ka votuar një libër në Sarajevë, me 1917 ka votuar një libër për epikën, dhe hynë e radhën e punimeve të para, dhe më thonë, në botë nga një studios i huaj për epikën e shqiptarëve. Nështë entuziasmuar jashtëzakonisht shumë, sidomos me kultin ndaj armes. Më thonë, shqiptarët e ngrisin armën në kult, si që kanë ngritur dhe lahutën, që e varin dhe fjalla mbi Hoxhak, e që nuk varin asë gjatë tjetër mbi te. Ashtu edhe armën, kur dhe fjalla personajë i Kangës, që vinë të nga visët shqiptare të Sanxhaku të Nishit, që i la Serbia pa tokë, pa shpi, apo jo, pa gjallni, dhe u betua se gjdo javë dhe të vras nga një. Dhe i vrisë nga një atje, me Emir Shaqera, apo jo, për i katunit i grisht. Dhe profesori, kur e dëgjën Kangën e ti, habitet. Si është e mundur ky njeri, në më thanë, për të ngritur armen në shkallën e kultit dhe njëherit për të biseduar me Martinën e ti, ta mundë si bisedoj bje fjalla me një vla, ose me një shok. Dhe pjesa ku ai, në më thanë, fascinohet ashtë, kur i thot ai Martins, e shese po vdes, ishte i rrethuar, kur i thot, mëj Martin, ty t'laqa shkret. Ka më të marë, ndorë një manovë, më thonë një ushtarë filastarë, s'ka me ditë me vra një sorë, haj, ku ku për mu. Një sorë s'ka me ditë me vra për ti, po se nuk denë, po, më thonë një dhimet. Dhe i ka atje, dhe më thonë, rrëth tri faqe, tekst, në tekstin e librin e botuar të vitit 17 në Sarajevë. Dhe këtu ai ka mbetur i lidhur me epikën e shqiptarëve. Pastaj ka vazhduar. Vazhdo. Sa ka qenë gjallë për 40 e sa vjet, domethënë është marrë me epikën e shqiptarëve. Dhe kjo ishte ajo njëra prej atyre që unë kisha dëshirë gjithmonë të shkoj. Dhe erdhi rasti dhe shkova. Po unë kreva vetëm një punë të vogël. Rrëth 24 ditë u lumtova atje, natyrisht ditën e natën, dhe aty do të duhej jo 24 ditë, edhe 24 javë janë pak, edhe 24 muaj janë pak, dhe ai njeri ka nevoj, si thonë, të ngrihet një monument, sepse në fushën e pikës ka qenë shtylla më e fortë, shtylla më e rëndësishme në Evropë dhe në Amerikë për epokën e krishterëve. Dhe për fatë, do shkrimi ti ka mbetur deri vonë, i pa botuar, mandej është botuar te për vonë, është për këthemi Qabejt, se me Qabejn kanë duajtu lidhje shumë të afrëta dhe të mira, dhe unë bile këtë mendova ta qoj në UNESCO, si dëshmi e dosje sonë, edhe duhet e dërgohet, po thanë nuk pranojmë tekste tjera, duhet vetëm anglisht. Pra në qeverisnime në Prishtinë e thash, ky tekst duhet të përkthehet, duhet të bëhet një dokumentar, tjerët i bëjnë vetë. Dokumentari nuk di, mund ta bëj çdo gjë, mund të bëj gati, po punën artistike, domethënë e bën ekipi me regjinë, me të tjera. Dhe kjo ishte ajo që më lidhi për Austrinë, pra për shkollën austriake, kam pasur fatin edhe të mbaj një ligjrat në Universitetin e Varshavë, të Vjenës fal, pak ma vonë, dhe kom pasur fatin që t'jem aty, si më thanë, edhe me paraqitjen praktike të lahutës dhe të lahutarit, dhe më thanë të isë lezit nga Kushutani, ndër më të mirët që i kemi në Shqipërinë e Veriut. Dhe kom vazhduar t'i mbaj lidhjet me ta, me katedrën, dhe vazhdoj edhe sot, kurse lidhet me Amerikën, natyrisht i kam më intenzive, për shkak se atje shkova 28 vjetë më vonë, kur e kishe planifikuar. Me qenë se, si e thëtë në fillim, në më thonë, isha pa pasaport dhe fondacionin Fulbright nuk është shfrytëzova, sepse nuk kisha, s'kisha të drejt dalje e shtetit, kështu që mu më ra u paraqita më njerë pas luftës dhe më pranohen në shkallë të studime, si më thonë të saj që quat pas doktoratës, në hullëm tim drejt për drejt në koleksionin Emil Manperit dhe të koleksionit ku lautarët më të mirë të botës, e rapsodet më të mirë të botës, dhe më thonë që lidhen me periudhën homerike të dikurshme, që janë gjetur atë në Sanxhaku në Pazarit, për cilët këto ditë veç kemi përfunduar përgatitjen për shtypja
po përfundon për lautarët atjeshëm. Shkëlqyrë. Dhe këtu ishin ato dy njësi atje në Amerikë, më thonë në Harvard, është përgatitur edhe libri, një antologji e këngëve epike të mbledhura në vitet 30, edhe të incizuara nga profesori Milman Peri, me ndihmën e asistentit e tij Albert Lord. Dhe ajo do të jetë së shpejti në duart e lexuesve. Nuk ka pasur fatmirë kjo antologji, sepse përkthyeset nuk kanë qenë krejtësisht të përgatitur mirë për të përkthyer vargun e vështirë epik. Sidomos vargun që thonë me ngjyrë, po. Vargun që ka kuptim brenda dhe nuk e rrotullon dot, se nëse rrotullon veç nuk kuptohet fare. Më mirë është ta lëmë original. Atë bukurinë e vargut, domethënë duhet ruajtur dhe ata përkthyesit që i patën ata dy nuk e kryen punën se e bën provën dhe na doli se vërtet nuk doli mirë. Kjo që është dashur nga fillimi dhe tash tekstet do të jenë të përkthyera në gjuhën angleze të botuara po për gjuhën shqipe, pra në të dy gjuhët. Do të jetë antologjia e parë në Harvard, pra në të shkollën më të mirë të botës, ku ruhet ky koleksion edhe shqiptarëve krahas koleksionit bosniak dhe këto të tjerat janë pjesë e bashkëpunimit. Kam pasur fatin që Davidi ka qenë këtu në Prishtinë, ka marrë pjesë në seminarin ndërkombëtar, ka mbajtur një kontestë, Gjoni po ashtu. Gjoni vjen nga visër shqiptare, po i lindur në Amerikë, nga visër shqiptare të rrethit të Korçës, tash është profesor në pension në Universitetin e Teksasit në Austin, dhe edhe këta janë pjesë e ekipit. Është Nikola që përmenda pak më herët, Nikola Soldaferi, pra etnomuzikologu nga Shën Konstantini Kalabris, profesor në Universitetin e Milanës, dhe unë mendoj se ky ishte hapi më i madh i epikologjisë shqiptare në atë shkollë në saj që quhet domethënë zani më shkuat atje, domethënë ku nuk shkojnë katërkomb kalë, si thonë, shkojnë më larg. Domethënë kjo është zani epike sonë, pra, e cila për fat të zi të vetin nuk është prekur. Aty janë bërë me siguri mbi 20 e sa disertacione doktorata në fillim, pastaj janë shtuar magistratura, studime të tjera në koleksion. Vetëm një doktorat në vitin 67 nga Gjoni. Gjon Kolci, Koleci, duhet t'i themi, se kështu e ka, Amerikanë i thonë Kolci, vetëm një, në rëmen një. Edhe ishte kja imja në fillim të viteve 2000 këndej. Dhe në rëmen, aty krejt bota shkojnë, shqiptaret nuk janë. Nuk janë shqiptaret, po. Dhe unë kur u paraqita, pas luftës, ishte problemi madh, shkosh atje, ishte skamje madhe këto. Dhe ministri e mu më thot, nuk kam si me të arrestu projektin, nuk kam liber. Ministri është përbaj, nishtet e ore bleje, e ban liber, nese i qitë një manej shënime të arre. Si shë probleme aty, po nuk du. Dhe unë naturisht kam hequr kesh shumë atje, kam hequr kesh shumë, dhe kam siel kilogram trupët që i thonë, kam siel spaku një 9 kilogram ma pak, këndej kërë kam kalu Atlantikun. Sepse baja gjumë vetëm 4 orë dhe në 5 orë. Punoja shumë se kisha jo kohën e kuvizuar, po mundësit i kisha të kuvizuar e përqendruar aty. Po e di që punë e me madhe në jetën time arkivore është puna që e fillova në Harvard e që mund të vazhdojnë të tjeret. Punë e me madhe u bën sepse ai material nuk kam betur në heshtje, po ai material kam dorëzuar projekte me 2003 që debatohet dhe Harvardi e ka pranuar propozimin dhe është krijuar ekipi dhe ka përfunduar puna tash për herën e dytë. Dhe çka tjetër, është fat i keq prapë yni, krahas fatit e mirë, cilin mund ta shfrytëzojmë, sepse profesori më ka thënë atje lirisht se i thash i kemi punë që i kemi, materialisht qëndrojmë keq, edhe shteti qëndron keq, nuk kemi mundësi dhe më thanë me i pagu semestrat, më sjell student këtu për doktorat, tha lirisht dy student dhe doktorat zbini këtu, do tjetë problemi ju njaj, nuk është problemi juj, as i Prishtinës, as i Kosovës. Ty, ne i marrim, dhe më thanë, letë punojnë në këtë koleksion dhe letë bajnë ulumtime. Po, ata nuk janë gjetur ende, sepse po ata shpresë shumë në një dy raste, po
nuk doli as njeri as tjetri. Po me cilat kjo nuk do më thotë se e, nuk do të ketë dhe rruga është e hapur dhe po u hapë rruga edhe për rikëthimin e eposit, ku do të rikëthej bashkë me Lehuten, në fakultetin tonë dhe filologjisë, s'paku studentët e letërsisë ta mësojnë, po, dhe po të rikëthej, po të rikëthej në degën e, në degën e, në fakultetin e, këtu në Prishtinë, fakultetin e artëve, të krijojë një drejtim i veçantë për veglat muzikore të popullit shqiptar, të filluë prapë me okarinën e lahutën e në vijën me të tjerat, atëre gjenja do të ndryshante shumë shpejt, për një brez do të ndryshante, sepse një brez do të delte, po zonë për 4 vjetë, 5 vjetë, 6 vjetë, në më thonë ti do të kishe një gjenje krejt ndryshën e të rrenë. Sot është kjo që është, po nuk do duhet ishte. A në vërtet, kjo gjenje mund ndryshoj për të mirë në qoftë se në kuadrët të ministrisë i thuhet universitetit a bënë, se duhet me lutë universitetin, për thonë kemi autonomi, dhe mirë që ka. Mirë po ka njëherë është një autonomia. Te përgume, si me rast në epozë që kanë dyllur. Unë i kam shkuar, kam pritur në rohen dy rektorë, për gjetur një rektorë që merë vesh. Dhe beso, aj, mori vesh ka po kërkoj unë, po kërkesa ime ra. Dhe më thonë, nuk e si për para. Më thonë, me tre rektorë kam provuar, ta kthej eposin. Dhe, ka mundësi ta shte kthejet eposin, po vetëm duhet me ditë se na nuk kemi vlera që duhet i shkelim, nuk kemi asë shumë, sepse janë ato që janë. Krahasimet e tjeret janë shumë të mëdha, po në krahasim me gjendjen sot, shekullin 21, kur rrezikohemi nga globalizimi i botës edhe i kulturave të botës, ku do të mbizatrojnë kultura të mëdha në Evropë, kultura bjetjala romane, kultura gjermane, kultura slave, tri kultura të mëdha. Ne jemi në pakicën absolutet të Evropës, në pak popuj aty. Këtu nga Balkani jemi ne, janë greket, janë nalt atje, hungarezet, janë finlandezet, e kështu ndoj, po jemi pakica, a i mbi 90% që dhe me thanë, na nuk jemi aty, janë tri grupët të mëdha. Ato nuk rrezikohen, mund të rrezikohen njëra tjetën brenda për brenda, por prapë nuk janë rrezik, se janë grupet e mëdha të kultura dhe të gjuhëve. Ti je njësi e imë, njësi e vogël. Ti as gjuhën nuk e mbrojnë me liqë, as në Tiranë, as Prishtinë. Folë si të duhet. As simbolet, nuk, nësë. Po, simbolet larga asaj, po gjuhëa dhe më thanë që është krye vlera, e krejt vlerave të etnisë dhe të identitetit. Nuk kambi të, vdes gjuhëa, vdes kombi. Do më thonë, vdes Shqipja, vdesën Shqiptarët në visët ku si ke. Dhe ajo nuk ruhet, asë në Prishtinë, nuk ruhet, sepse edhe nuk mësohet si duhet. Nuk ruhet me legjë, po, sa? Ligjë është dashur të bëhet, po nuk u bëhet, pas luftës, pas mëllon. Shpresojmë që krejt kjo shpoqitje nga ona juaj të jetë një, se themi, gishtë në kokë për institucionet edhe për individet. Edhe pse kemi te i kaluar çdo limit kohor të emisionit ton, i cili zakonisht gjatë 45 deri në 55 minuta, e ne kemi kaluar në 1 orë 15 minuta, unë nuk mund ta përmbylli këtë emision pa ju bërë një pyetje për jetën tuaj private. Ambientin ku punoni, familjen. Sepse ne gjithmonë flasim për këtë pjesën shkencore dhe shpeshherë i mbetemi shumë bërgjë asoj pjesës intime të individve, kontributit të jashtëzakonisht të madhë të tyre, i cili shpeshherë anashkalon gjdo loj knasije jetësore dhe kanalizuhet vetëm në këtë pjesën e dhënjesë. Po, qëka të themë, kështë unë jetoj në një banesë me 50 metra katëror, jetoj, më thamë, në familjen time këto, nuk e kam keq, se ka dhe ma keq. Në Ulpian kam jetuar në një banesë me 28 metra katëror, me familje, me mësafer. Aty bje fjallë kam përgatitur disertacionin, aty kam filluar, më thamë, punën e terrenit, punën e mundemshme, gjithë të premte, dhe kjo ishte saj për këtë hapsires. Sa për këtë kushteve, ato kushtet, në kohën sa kom qenë jashtë institutit, është dashtë për t'i krijuar vetë,
po prap mendimin e familjes. Në më thonë, zdo gjë nuk ka pas investim, për shkak se unë kam qenë jashtë, më thonë, strukturave shtetërore të institutit. Kurse tash pas luftës, edhe tash kam pasur probleme në projektin e dytë, madje ka pasur probleme që kanë shkaktuat shkallën e banalizimit të raportit unë dhe qeveria, por i kam të ikualuar ato prap me mirë kuptimin e madhë që kam pasur familje, me gruën, me vajzen, me djemët, kam pasur fatin që djali madhë atje edhe ka qenë student, ka qenë edhe kamarier, ka punuar restoran, bjegjala, por e ka ruajtur ndjenjen për familjen, për djalin tjetër që thuja, edhe është pa punë, por që ka qenë pjesë e projektit, që ka qenë edhe shofer, ka qenë edhe kamerman, e që shteti ka pasur rrëth 70 kamermane me rroga, pa zëmërët e ke, nuk më ka dhanë një, ka pasur mundësi edhe një makinë, ma japin për terren, nuk më ka dhanë, më dy makina, si thonë, i kam shtjerë në terren, po kretë me mirë kuptimin e familjes. Pra, unë, pa familje, naturisht, nuk do të apërfundoja këtë projekt, që është një projekt në interesin e krejtë shqiptarve, në 5 shtetet, 6 shtetet ku jetojnë, edhe në shtetet e tjera, dhe më thonë, dhe në Amerikë. Dhe është fati madhë që miti për familjen të shqiptare dikur shumë i gjallë, shumë i fuqishëm, vazhdan të jetoj edhe sot, që për fatë keq nuk e kanë shumë popuj, edhe popujt më të zhvilluar të Evropës nuk e kanë. Nuk e kanë gjermanët, bje fjala. Nuk e kanë francezët, nuk e kanë anglezët. Këtë që kemi ne, është një pej pasurive botërore, se bërthama shëqërisë njerëzore, është vetë familja. Dhe ra familja, shëqëria njerëzore, kalon e regres, kalon në mrapa, pra. Dhe për fatë të mirë, për fatë të madhë, për thëmë, falë familjes, unë kom pasur mundësi edhe të përballem me probleme, edhe me të lashe, nga më të ndryshme, por ngrohtësinë e familje e kom pasur gjithmonë për krahjen dhe bashkë me ta, në më thonë, unë kam rritur për të kryer dhe punë që ka ka njerë duhet të kesh ma shumë se një jetë. Po zonë, këj projekt, ma tjetrin, 30 vlime janë. 30 vlime në 90 vlime janë 1/3. Kretë që kanë kryur shqiptarët nga 1897. Në më thonë është fjalla për një periudhë të gjatë kohore ku kanë punuar me qindra mbledhës në Tiranë, në këto dy qendra dhe në Prishtinë. Dhe kjo nuk bëhet lehtë natyrisht në sajtë të vullnetit, po dhe mirë po kur ka munguar për kraja bje fjalla shtetit, ose pengesat kanë ardhë nga shteti, ai tjetër shteti Robrisë, edhe ky tjetëri shteti Lirisë, po unë nuk e kom pas. Po, mirë, dhe këto janë për fatë, jo veç familja ime, po dhe në përgjithësi familje tona shqiptare, në Prishtinë dhe në gjitha viset ku janë, ndryshojnë për familjeve tjera. Dhe më thanë, janë familje që kanë rujtur nga e kaluara, kanë rujtur një vijimësi. Dhe kjo vijimësi, po të kemi fatë që truhet edhe më tutje, natyrisht për ne dhe tjetë. Do t'i bënte shumë mirë, dhe tjetë sigurisht me dobitë e madhe, por sigurisht në apretë këj fati evropianve. Po ishala sa ma vonë ndodha jetë që ka ndodhër me të tjerët, po unë po thëmë prapë kom pasur fatin e mirë, po dhe njerit fatin e madhë që e kom pasur përkraje. Se pa një përkraje, ti ka qenë e pa mundur bje fjala vetëm nëse del nga lkura e jote, sepse nëryshe ti nuk ke mundësi dhe me thëmë në të maraton që duhet përsëritet një herë, dy herë, tri herë, e më shumë herë në jetë. Gjithë jetë, në thuajse, një jetë në përmëtarit. Ka qenë, dhe me thanë, një pun jo aqe letë, po një pun sidomos kjo e terrenit dhe hulumtimeve, kjo ka pas lidhje drejt për drejt me familjen, me ndime në saj dhe me përkraj në saj. Pra një edhe rezultatet janë pjesë e familjes. Profesor Inderuar, falëndirit shumë që ndatë kohë nga koha juaj shumë e vlerë që të jeni pjesë e këti emisioni, një emision pak më i jashtëzakonshëm se sot e tjerat, me një
kozgjatje thuaj se dy fishën e se cilit emision, kemi dhe shumë për të biseduar, thuaj se për se cilin aktivitet, një emision të veçan do të mund të abënim vetëm për festivalin e Dahutës, një tjetër vetëm për shkollën, por nuk mund të anashkaloj asesi këtë pjesën e veprimtari sua jetësori arë zakonisht gjenerose, edhe njerë ju falenderoj shumë që ishit pjesë e emisionit tonë. Me respektet të mi, jam atë mdoja. Me falenderoj shumë, për të esën, ishte knasi. Ky jëmë regullat e Covidit. Po, pa tjetër, nuk dhe të bahaj punë, po thëmë pa punë, po kjo punë që bëhet në përmjet televizionëve, ku prapë është një mundësi që vlerat të shohin të tjeret, një mundësi që problemet të shohin të tjeret dhe të ndihmojnë në zgjidhjen e tyre, natyrisht kjo ndihmon shumë, ndihmon sepse nevoja është pra që rezultatet të thuhen, të krenohemi me to, po dhe njëherit të nëzisim të tjeret që tecin, dhe njëherit të nëzisim të tjeret që kur kanë mundësi për të zgjatur dorën dhe për të ndihmuar, mos të pritojnë. Ta mos të pritojnë. Po. Falënderit shumë. Atëherë shikues të nderuar të emisionit tonë ishte ky profesor i nderuar Zymer Neziri, profesor doktor, një herë një veprimtar dhe adhëtar jashtëzakonshëm i kombit tonë. Profesor, falënderit shumë. Falënderit edhe juve. Falënderit shumë. Thank you.